Dalim i pak tek Donald Trump, tashmë prezidenti 47 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pikpyetje kureshtje se si do cilët përball konfliktit Ukrainë-Rusi, por gjithashtu edhe Ballkanit. E nisim ndoshta me Ukrainën, në gjykimin tonë çfarë do të bëj? Në qofë se ne i qëndrojmë ati parimit që personeli është politik, atëherë në qofë se shojmë personelin që ka zgjedhur presidentit Trump, me cilët ai ka ndërtuar ekipin e marrëdhënieve me jashtë dhe të sigurisë kombëtare, unë besoj që në pikpamje të marrëdhënieve ndërkombëtare do ketë më shumë kontinuitet, vijimësi se sa ndonjë ndërprerje drastike të traditës së krijuar, sepse shumica e personelit të përzgjedhur janë personalitete që vinë nga le të themi establishmenti i politikës amerikane, përfshirë tu edhe sekretarin amerikan të shtetit. Por Trump ka premtuar zgjidhje. Marco Rubio. Dhe natyrisht që madje shumë prej tyre janë edhe nga ata që quhen skifter të politikës së jashtme amerikane dhe vijnë nga tradita neokonservatore brenda Partisë Republikane. Kundër së cilës në fakt presidenti Trump ka fituar zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga diskutimet që kam parë, ka patur edhe një lloj zhgënjimi të madh edhe brenda votuesve të republikanëve për këto zgjedhje që ka bërë presidenti Trump. Natyrisht që për zgjedhjet për çështjet e brendshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë tjera përzgjedhje, pra nuk janë në të njëjtën linjë. Ndërkohë që këto të marrëdhënieve me jashtë, pra që do të bëjnë politikën e jashtme të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë më shumë një vijimësi sesa një ndërprerje drastike e traditës amerikane në politikën e jashtme. Premtimi se do ta zgjidh përpara se të futet në shtëpinë e bardhë? Ka shumë diskutime se si do të vijojë çështja e konfliktit në Ukrainë. Natyrisht që është e paparashikueshme, ashtu siç mbetet edhe vetë presidenti Trump i paparashikueshëm, por do të nga përzgjedhja e njerëzve, nga idet që kanë njerëzit që ka përzgjedhur ai në postin e sekretarit të shtetit, në postin e këshilltarit për sigurinë kombëtare, në postin e ambasadores në Kombet të Bashkuara e kështu me radhë, ne do të shohim një politikë amerikane të jashtme agresive. Në këtë kuptim besoj që presidenti Trump idenë e paqes që ka premtuar në konfliktin në Europë, po ashtu edhe në lindjen e mesme, besoj që do të përpiqet të arrijë me anë të asaj që quhet paqe nëpërmjet forcës. Por se sa ky parim ose kjo qasje do të imponohet mbi Rusin e president Putin, kjo mbetet për tu parë, sepse naturisht që Rusia nuk besoj që do të qedoj lehtë nga interesat e veta dhe nga kërkesat e veta. Presioni mund tjetë edhe ndaj Ukrajinës për të dhënë teritore? Diskutimi është, nuk ka një platformë të qartë se si do të ndodhë kjo gjë. Por që edhe Ukrajina të jepet Rusis në tavë, naturisht që nuk mund ndodhë sepse do të cënonte imazhin e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo gjë nuk mund të ndodhë kështu. Natyrisht që Ukraina do duhet që të ruaj deri diku dinjitetin e vetë, në qofë se do të gjendet një zgjidhje. Se si do të shkohë drejt saj, duket shumë e vështirë për të parashikuar. Ka analistë që mendojnë që mund të rritet presioni mbi Rusin, mund të vendosen sanksione të reja mbi Rusin, në mënyrë që të arrihet në një marrëveshje, në një negociat, e cila do të vendoste Ukrainën së paku në disa pozita më të favorshme sa ato në të cilat gjendet. Sepse, qofse shkojmë drejt marrëveshjes, kompromisit në këtë situat, atër Ukraina natyrisht do jetë vendi i humbur. Nuk do të kemi më një Ukrainë e cila do duhet këtë vetëm statusin e vendit neutral, që nuk do të antarësohet në NATO, po do kemi një Ukrainë të gjymtuar, me 20% të territorit të humbur, pa llogaritur këtu Krimen, për cilën asgjë mund të diskutohet më. Ballkani perëndimor, mentor, Kosova. Natyrisht që nëse do të kishte një zgjedhje, përzgjedhje tjetër për sekretar shteti, do kishte një vëmendje më të shtuar për Ballkanin perëndimor. Dhe diskutimi ka qenë për Richard Grenell. Po pra, do kishte më shumë frikë edhe ankth nëse do të ishte ai. Nëse do të ishte Grenell, natyrisht do kishte një vëmendje. Jo, kemi marr frymëlirisht tani. Do kishte një vëmendje të shtuar në Ballkanin perëndimor, se si do të funksiononte kjo për Kosovën
nuk është shumë e qartë, natyrisht që do kishim një marrëdhënie shumë të tensionuar me qeverinë e Kosovës, me qeverinë Kurti. Bo, dakord, po ama ka zëra në funksion të logjikës. Ka zëra që thonë, administrata Biden ka qenë shumë tolerante, Trump do tjetë shumë imponus si biznesmen, do thotë, kjo është zgjidhja që unë do t'ju imponoj, duhet ta bëni me patjetër. E shikon të mundshme këtë apo jo? Në fakt, ka një lloj se krijon disa perceptime dhe ide të gabuara në opinionin publik. Unë nuk di se çfarë ka bërë të mirë administrata Biden për Kosovën. Jo, Kosova, ka qenë pak sa më tolerant, madje duke i dhënë mundësi Albin Kurtit që të çojë përpara planet në veri. Nuk çfarë ka shtyr, çfarë ka shtyr përpara Albin Kurti? Kosova ka qenë në një paralele. Kosova ka qenë në një presion të vazhdueshëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të çdoj, që të krijoj asociacionin e komunave me shumicë serbe, që të jap statusin kishës serbe brenda Kosovës, që të hyjnë në negociata të disfavorshme me Serbinë gjatë kësaj periudhe, kështu me radhë. Unë nuk di që Kosova të ketë përfituar diçka gjatë mandatit të administratës Biden. Në këtë kuptim, unë nuk e shoh se si mund të përkeqësohet situata e Kosovës në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse deri tani nuk ka përfituar ndonjë gjë. Negociatat me Bashkimin Evropian kanë ngecur, Serbia nuk ka zbatuar asnjë prej angazhimeve të ndërmarrja në marrëveshjen e dakordsuar me Kosovën me Albin Kurtin. Kështu që unë nuk shoh çfarë mund të përkeqësohet për Kosovën. Përveç se mund të shpresojmë për ndonjë përmirësim të pozitës së Kosovës në raport me Serbinë dhe në raport me negociatat me Bashkimin Evropian, sepse sekretari për fat mirë dhe sekretari i ri i shtetit i propozuar nga presidenti Trump vjen nga një traditë e cila është një traditë suportive mbështetëse për Kosovën dhe për ndërhyrjen e Shtetit të Bashkuara të Amerikës në Kosovë. Kjo nuk është e sigurt, mbetet për tu parë, sepse njerëzit ndryshojnë, politikat ndryshojnë. Por gjasat janë që ne ose të kemi një statu quo, pra ruajtjen e statu quo-s, ose të kemi një përmirësim të situatës së Kosovës në negociata me Serbinë, pavarësisht se ka një entuziazëm të tepruar në Serbi për zgjedhjen e presidentit Trump. Por kjo nuk është herë e parë dhe zhgënjimi tek serbët nuk është diçka e re. Vetëm për tu parë, pse telefonat me Vučić dhe jo me Kurtin? A përse duhet ta kishte me Kurtin? Natyrisht që telefonata... A përse duhet ta kishte me Vučić? Sepse është vendi më i rëndësishëm në Ballkan. Nuk ka diskutim për këtë. Po gjithashtu edhe problematik, se dhe qeverisë vetë ka një non grata. Telefonatat nuk janë vetëm për çështje miqësore. Por ajo këtë doja që të ndaje, sepse edhe opinionet thonë, ka të bëjë me misin, po ka të bëjë edhe me një vënd problematik. Çdo zgjidhje në Ballkan kalon në përmjet Serbisë. Pra, nuk mund të përjashtojmë Serbinë për gjetur zgjidhje afatgjata në Ballkan, sepse është në Ballkanin Perëndimor, sepse natyrisht është vendi më i madh në Ballkanin Perëndimor. Po mund ta bënde telefonatën edhe me ne, mentor, se ne jemi faktor stabiliteti, apo jo? Nuk kemi konflikt me vendet fqinje. Natyrisht, por për kryeministrin ton, presidentit Trump ka qenë kërcënim për civilizimin dhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu që nuk besoj që do ishte në vendin e duhur që telefonata e parë në Ballkan të bëjë kryeministrin ton. Pak.